Poroj dhe po besoj se diçka të bukur dhe interesante edhe këtë djele, po mundohemi t'ju sjellim juve, shikues të Koha Vizioni, shikues të emisionit Një Kafe me Labin. Unë për të faleminderit gjithë juve që na komentoni gjatë tërë kohës dhe jeni pjesë e pandashme e imja, pjesë e emisionit Një Kafe me Labin. Këto momente, unë kisha dashur që ndalemi ta shikojmë bashkë me vëmendje rubrikën 4, ku këtë javë protagonist është Fatos Kryezeu, cilat janë rrëfimet që përzgjedhen drejt zarfit, mbetet që ta shikojmë dhe ta ndjekim historien me vëmendje. Kështu që, këtë historie ka përgatitur si çdo javë tjetër, guxon shale. Përshëndetje për gjithë juve që se dini, unë jam Fatos Kryezeu. Emailin e vjetër e kam fatoskryezeu@gmail.com. E kam edhe një email në Gmail, por këti Gmailit më imi ja u dhonë veç pasfordin. Në pasfordin e kam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Edhe mos të harrojmë që jemi në rubrikën 4 që quhet te Labi. Unë e kom marrë këtu edhe e kam një dorë në tavolin këtu, edhe e kam 4 zarfa. Kjo ka arsyeja pse quhet rubrika 4, apo? Se janë 4 zarfa. Dhe në këta 4 zarfa unë dëna me zgjedh një zarf për t'i nda disa përgjigje me shikust e Labit, edhe me fansat e me. Po për e gare. Dhe më thonë, pe parimit thjesht fëmis që fëmija e përsakton dhe qysh në ngjyrën edhe gjinin, me gjini, të kuqën e dojnë qikat, të verdhën e dojnë qikat, gjelbërtën mund të dojnë edhe djente dhe qikat, e kaltër të anipët botnisht që është e djeme. Pra ndejone si burë që jam, të quj burë, se pa burri, atë në zgjedhit kaltërtën, edhe shofim qa thot në të kaltërtën, qëre, familja dhe shoshnia. Dhe më ka dalë me njerë të dy senet më të vlefshme njetë. Ja, atër pjanisi më të parën familjen. Dhe më në storje më të veçantë, edhe më që më ngellet të nkry për jetë të familja, është data 22 nëntor 2008. 22 nëntori 2008 ka qenë një farë ftofti si në qëtë periudhë ku jemi që tashtë janarit, edhe kom qenë në gjirime të serialit gjatë gjithë ditës, edhe ma i lumë të rinë botë kesh kur e kryva gjirimin. Thash, përshkej në shpje dhe plej pushoj në zena e kështu me radhë. Por çka ndodh aty? Ndodh që gruan time të njoh me kapin në dhimbje të lindjes, çikës parë. Edhe ma atë rast të dashtë me hyp kerrit, edhe me çu gruan me lind çikën e parë. Do të thonë, mas ketë kësaj lodhje që kisha xhiru, shkoj diku 5:30 mas ditën e çoj gruan me lind, dhe rri pa gjumë edhe i lodhun gjithë në orën 5:15 të mëngjesit. Dhe më thonë, kur edhe pres gëzimin e parë, realisht që saj familje të vogël që e kisha kriju unë me gruan teme në 2008, edhe konsideroj që është gëzimi edhe është përjetimi jem ma i madh i mundshëm gëzim që e kum pas në familjen teme si kur e bo për të parë. Pra ndej, konsideroj si historie që do të me ditë, ose kam qef me nda me juve që unë jam një kënaq i gëzushëm maksimalisht edhe çdo prind për fëmijën e parë një jetë, domethënë në 22 nëntor 2008. Storia e dytë është pak ma
e dhimbshme në kuptimin, por që mu më ka ndodhë një jetë edhe une e kom përjetu mas ketë kësaj të keqe mirë me familjen, do më ka qenë diku, edhe kjo ka qenë në 10 orë, nëse s'gaboj, por kjo ka qenë fatkeqësira, është aksidentin kur e kom pas në 2010-ën. Ka qenë fatkeqësi për mu që më ka ndodhë në komunikacion, por që familja e kanë pas traumë për disa orë tana se s'kan pas kontakt me mu, për arsye që jetojnë në Prizren. Edhe mas aksidentit, realisht, unë isha në spital, më pastaj në deklarat në polici, telefonin se kum pas dhezun, babi, nana, vllaznit ka ardhur në Prishtinë, realisht në banesën temë në atë periudhë, dhe s'kam pas kontakt me mu si trup, as në telefon, as kërgjo. Prandej, ai ankthi që ata e kam pas për 3-4 orë, pa më pa mu, unë e kum pas sa je i vlefshëm për prind, për vllaznit dhe për familjen e ngushtë mas një rasti tillë të aksidentit që kum pas unë. Prandaj, kur jam hi në banesë, unë mas deklaratës së dhe kur kam pa ata që unë jam okej, jam i lënduar pak, po jam okej. Rreshta kum pa atë frymën, edhe atë ngrohtësinë dhe atë afërsinë e një familje që edhe mas fatkeqësisë realisht të shtin muni në një farë forme interesante dhe mirë. Prandej, Zoti mos e lash kërkon pa familje. Shkojme me shoqëninë, domethënë, përjetimi i parë ka qenë kogja interesant, i hareshëm edhe i mirë në kuptimin e plot fjalës, kur na merr pikërisht Labi edhe shkojmë në Turki me shumicën e kolegëve, domethënë këngëtare, aktore, u banëm këtë bashk në një vend që quhet hotel edhe që ka shumë luks mbrana hotelit. Realisht, aty sa jeton të hoteli ku shkon edhe sa i ki këto xhirinë sene, nuk e din njëri nuk menon thjesht se është lesh, po kur të kthehesh mas, më pastaj e shef ti për një me sa njerëz të mirë, edhe me sa njerëz interesant ke kalu një pushim, njëtën kohë dhe ke punu pak, ke xhiru për emisionin e Labit. Prandaj e veçoj udhëtimin me Labin që mi kohë në Turqi, e veçoj për kënaqësinë më të madhe me shoqëri edhe me kolegë që e kemi përjetu në Turqi, harroj emrin e hotelit që ka pas. Po si do të jetë lojnat, nejat, drekat, darkat, përjetimet e veçanta, dovallëzimit që i kemi pas bo në diskotekë, që si harroj kur kanë qenë më të mirat ever që i kumë përjetu në erë një jetë. Do më thonë, këto veçanërisht që kjo, për pas plot tjerave që i kom të përjetu me njëtë, që dhe i kom do vjetë, ku mujtë të përjetu plot sene, po e veçoj sinqerisht udhëtimin që kemi pas bo me Labin në Turqi, për pikrisht këto, se ka pas do njerëz aty që i njeh pe televizionit, ose e ke njohur veç tung qabën se je njeri i medias, por kur hin mrena dhe që thonë kur e nis me hongur do drek ose do darkë, ose do mëngjes bashkë me shumë artista, do më thonë ti e shef që çdo njeri ka tekët e veta, ka unin e vet, ka karakterin e vet, dhe jenë thy ketë këto, edhe thjesht kemi qenë tunis për me një fatos i thjesht, më shkurt, e kum pa që me shoshni të mirë edhe ti ishe shok i mirë edhe përjeton maksimalisht kënaqësinë që t'jepet me najt në një vend. Nëse tash unë spikallëzoj detaje se aty jemi shkarravit këgja, në i për kënaqësive, kështu që këto për shoshninë e ndaj si më të veçantën që na ka ofru i nderuar i zotëri Labi, se tash është baba. E dyta të shoqëria,
Po du me zgjedh diçka të keqe që kom pritur. Po në garazhat e trunit tem, do më thonë, po mënona mi hap do garazhat vjetra, a kom pritur diçka të keqe, ose thës nuk kom pritur diçka të keqe, se vetë fakti që profesione më ka imponu pak, nuk kemi pas fort punë me njerëz me shoqëni të keqe. Po me gjitha ta, e kisha veçu shoqënin ose të quj kolekt, ose grupën e serialit me cilët kemi punu për 12 vjet pra në kafenia jonë. Këto kënaqësi edhe përjetim, edhe jemi rrit, edhe kemi hi beqar, edhe jemi dalë të martum, edhe kemi kriju familje, dhe më thonë, është kaq periudhë që jemi shoqënu me kolegët e kafenes tonë, sa që me anis me i spjegu të mirat edhe përjetimet e këti projekti, unë dona me folë jo 4 minuta, po 4-8 vjetë. Prandaj, kjo ngelet, kjo periudhë, flasë, do më dhënë 12 vjetë ngelen, 12 vjetë, po thëmë, ngelen gjdo ditë pejtë hanës, gjithë premten, pëthuj se ditët më të mira, edhe më me humor, edhe më me disponim, edhe më me qka të dush quje tjetës teme. Do më thonë, orari i provave, kër ka qenë, do më për 2-3 orë sa e kemi bërë gjdo ditë, edhe nëse kena pas të lashe të ditës si çdo njerit që i ka, kur kom hinë në prova, ose mos flas më për gjirim që aty u konë ketë humor, u konë ketë hare, u konë ketë që të rrudha që i kanë peqëtën e ditëve që kena gjiru dhe kemi bërë prova në kafeni. Do më thonë, e veçoj se dhe mos ditë të premte kur kemi gjiru, aty u konë nëse një njeri munohet me bo humor edhe me i dhes turbinat në moment, do më thonë, aty na i kemi dhes ketë turbinat e humorit. Dhe si më konë veçune, po u konë ketë ekipa që mu malojnë në kujtes ditët edhe punët më të mira tjetës që i kom përjetu pe 2014-ës në fond deri në 2012-13, kur është 2004-ës në fond deri në 2013, kur është ndërpres si projekt. Dveçantat jonë shumë, po mas mirë jem një me këtë shoqni. Na i shoqni që ma ka ngullë s'kom pas. Konsideroj që këto ishin 4 gjërat e mija jo shumë specifikume, se edhe si natyrë nuk kam qef mi majtë shumë me të një më ka ndodhë që kështu, po u mënova me i spjegu për afërsisht ato që i kumë pasë në kujtes. Do më thonë, që to e zgjedhëm në të kaltërtën. Tu më ka ngele dhe 3 zarfa. Në parim si jam i thari asaj me ditë qa ka, blesi, në këta zarfa. Edhe pse ko ka letë mi qelë, unë e këta zarfa t'jalo mi qelë misafirit radhës kushdo që vjen, unë e du mës mi qelë këta zarfa. Ju falendroj juve që patët durimin me mungu mu për këto minuta sa isha në rubrikën 4. Paçi fat edhe shnet në familjet tuj. Unë është tash po shkoj. Unë kafet veç i kam përgadit, faleminderit Apos Fes Kafes që e kam pjesë të emisionit Një Kafe me Labin. Tani këto momente unë po e shërbej bashkë me Kafe, sepse e kam në studion e emisionit Një Kafe me Labin, është Artan Labjani, për ndryshe është prej shoqatave, ma mirë të më kështu, shoqata e bizneseve shqiptare në Britanin e madhe. Artan, unë po të shërbej me Kafe dhe pse ndoshta ishdasht sot me tonë, pasi që është edhe 7 shkurti, edhe dytë me ta bo happy birthday to you. Urim edhe ditëlindjen që i kese. Është kënaqësi kështu kur jemi bashkë në emision, edhe në anën tjetër e kje edhe ditëlindjen. Faleminderit.
A të ka ndodhur ndonjëherë që shtu ditëlindje me festu në emision? Nuk më ka ndodhur, por zakonisht për ditëlindje bëj një party theme. Vitin e kaluar ka qenë James Bond, kështu që sot një kafe me Labin. Shumë më mirë. Artan, po flasim pikërisht për shoqatën, faktikisht e cila është në Britaninë e Madhe, por mbi gjitha nuk është në Britaninë e Madhe, por është edhe në pjesë të tjera të Evropës, po kisha dashur mu ndal pikërisht tek ajo puna e cila e bëni. Në fakt atje punoni, por kur vini në Kosovë, fakt i ndihmoni shoqata të cilat janë këtu, ndihmoni studenta ku jepni bursa, jepni shumë çka. Po. Edhe një falenderoj shumë për ftesën. Është kënaqësi të jem në Prishtinë për ditëlindjen time. Edhe kam lind këtu. Unë jam avokat në Lundër, por e kem shoqatën e bizneseve shqiptare, e cila ka për mision për të bashkuar shqiptarët, që të bashkëpunojnë me njëri tjetrin, dhe që të përdorin shërbimet të njëri tjetrit. Për shembull, nëse unë jam avokat apo ndërtimtar, komuniteti shqiptar mund të më përdor mua. Po gjithashtu e kemi mision që të kontribuojmë në territorin shqiptar. Në Kosovë përgjithësi ne kontribuojmë në mënyra të ndryshme. Në këtë vitin 2018 ne kemi lidhur një fondacion për gratë të cilat kanë qenë të abuzuara nga burrat e tyre në Prishtinë. Këtu është qendra e strehimit të grave dhe ne kemi lidhur një shumë 50.000 euro së bashku me Adlina Badevuku. Dhe ka qenë kontribuim direkt nga diaspora, nga Londra. Kërë fali për gjuhën shqipe time se... Je le këtu, po faktikisht je rritë edhe punën kryesore edhe jetën krejt komplet e ke krye atje, e mbi gjitha mirë është që nuk e ke haru. Mirë është që nuk e ke haru shqipe. Po mësoj shumë më mirë kur po vi shpesh në Prishtinë. Kështu që kjo shoqatë ekziston edhe nëpër Evropë, ne tash jemi një rrjet global ku shoqata e bizneseve ekziston në çdo shtet ku ka shqiptar. Edhe të gjithë e kanë për mision që të kontribuojnë në territorin shqiptar, por edhe të bashkëpunojnë njëri tjetrin. Është shoqatë e qelluar sepse u mendoj që diaspora gradualisht mund të hupë edhe emocionet për Kosovë. Për shembull, gjenerata jeme dhe shumë materi janë rritë në perëndim edhe nuk e kanë atë dashuri që kanë mund me pas prindët tonë. Për arsye që buta është e madhe dhe ndoshta edhe në Amerikë dhe të herë janë në Kosovë, apo kupton? Po prapë se prapë qëre, unë po e them, shoqata i bashkon, por edhe ju, po erdhët një herë, vish një herë, erdhët e kini marrë virusin e Kosovës edhe mo nuk mundeni mo hejtë, kështu e keni dhe me thonë, kështu e keni, dasht e pa dasht ju e keni mundësin me shku çdo vjetë në pushime në Miami, në shumë vende tjera, po prapë parë sezonën e verës në Prishtinë, në Njujork nuk e shini që është pushim. Është e vërtetë, Besa është sharokë një shok jemi i cili është rinë Lundër. E ka pyet profesori ku ke qenë në 2016, 17, 18, nga ka thonë Kosovë, gjithë çdo vit. Kurse ke shokët e ati kanë qenë për vende të tjera të botës. Edhe është e vërtetë që Kosova nda lidhe edhe unë mendoj që diaspora minimum një herë vetë vizitojnë Kosovën. Ka shumë të mira këtu. Ka shumë të mira, po mos na lë Zoti edhe neve pa diasporën. Po, ndalemi prapë domethënë tek shoqata. Qëllimi i saj është që në fakt, mu taku bizneset bashkë atje, me mbledh donacione edhe mi sjell donacionet në Kosovë. Ajo është një element i shoqatës. Ne dojna me kriju një koncept që kanë Izraeli. Izraeli e mendojnë që Izraeli nuk mund të qenë fort pa një diasporë të fortë. Edhe u mendoj që edhe koha është për shqiptarë që ta përdorin atë ideologji. Historikisht shqiptarët e diasporës kanë kontribuar në Kosovë në mënyra të ndryshme. Sidomos kontribuimin në UÇK gjatë luftës e cila kaloi. Por misioni është të bashkojmë, por një mision është humanitar që të ndihmojmë Kosovës. Ne e dimë që këto shumë shoqata të cilat kanë nevojë kështu shumë për financa, nuk e kanë përkrahur një dur nga qeveria. Për shembull, gratë në strehim në Prishtinë, kur unë kesh në qendër aty, nuk kishte rrymë, nuk kishte ngrohtësi, ishin faturat pa pagu me shumë kohë, edhe ishte alarmante për neve se si ajo shoqat nuk mund me pas përkrahje nga qeveria. Edhe unë ndjemi obliguar që të kontribuojmë na nga diaspora. Nuk ka gjë më të mirë ku në fakt mundoheni gjithmonë për mi ndajt afër dhe mi ndajt ngat shoqatave edhe njerëzve të cilët janë këtu. Tash, po
po drejtona kështu ty për shkak që ti jenë në Britaninë e Madhe, po në anën tjetër je edhe pjesë e Evropës, dhe me thonë edhe shoqatave të Evropës. Janë gatshëm bashkëdhetarë që të bohen bashkë? Unë jam votuar president i rrjetit të bizneseve shqiptare për Evropë para disa muajsh. Edhe kam kalu 4 vitet e fundit me rrjete tjera të bizneseve në përbot, edhe unë kam vërtetu që ata janë të gatshëm të bëhen bashkë dhe të kontribuojnë në Kosovë. Për shembull, rrjeti i bizneseve shqiptare nga Gjermania është një rrjet shumë i fuqishëm, i cili jep mbi 100 bursa të studentave shqiptarë këto, të cilët kanë nevojë ndihmë financiare, por gjithashtu edhe i ndihmojnë shoqata të ndryshme. Sot isha në Ferizaj te shoqata Pema, ku ata mirën me fëmijë të cilët kanë sindrom Down apo autism. Faktikisht është një pjesë e komunitetit e cila ka nevojë më shumë për ne, por shpesh mendoj që ndoshta qeveria e lën anash për arsye që ka prioritetet tjera politike, edhe ka qenë një ndjenjë shumë e veçantë kur kanë Ferizaj sot, sepse ata janë të pafuqishëm, edhe nëse kemi na që i ndihmojmë, ata nuk do të jenë pjesë e komunitetit. Po, kur flasim tek shoqatat, e përmende Gjermaninë, po në Londër sa janë, sa biznese janë? Po, në Londër është një diasporë shumë interesant, sepse ne shumica nga ne jemi të suksesshëm si individa, por jo shumë biznese, megjithëse ka biznese të suksesshme. Londra ka një diasporë të integruar në mendimin tim, dhe janë shumë të janë intelektual. Ne kemi paraprësisht 2000 biznese shqiptare, të cilat janë regjistruar me shtësi shqiptare, por ka shumë shqiptarë që janë edhe anglisë me shtësi edhe ndoshta ka edhe më shumë. Por në Londër dominon më shumë professionals, kështu shqiptarë të ri që janë profesional edhe intelektual, jo shumë biznese. Por edhe shqiptarë që janë intelektuale ata mund me kontribuar në mënyra të ndryshme. Për shembull, vllai jam doktor shkencë në Britani, edhe ai të një ligjërata në Kosovë, kontribon në mënyrë shkencës, ka disa publikime shkencore. Edhe kam shumë shokë të cilat janë shkencëtarë në Angli, edhe besa ka qenë një kohë ku në Kosovë nuk ka gjetë vetin, sepse e kanë pasur konkurrencë, nuk kanë pasur kontribues. Por tash kanë ndryshuar koha, tash ti mendoj që Kosova e vren që diaspora mund të kontribuojë në mënyra të ndryshme. Kur jemi te kjo pjesa e Kosovës, që jeni i lidhur shumë me Kosovën edhe vini me Kosovën. Punon si avokat në Londër, po atë ka shku mendja ndonjëherë me kona avokat në Kosovën. Nuk e di sa të më përballu këto. Çka s'mundesh më përballu? Bukuria e profesionit në Angli është që je ekspert në lami. Unë jam ekspert e punave komerciale, jam business lawyer. Po. Kurse në Kosovë, mendoj që avokati këtu mirët me shumë lami, edhe nuk e di se të jetë ekspert, sepse unë edhe më kryej edhe doktoratura në lamin tem, nuk mund të qenë ekspert i degës tem. Edhe një send që e kanë vërej këtu është që nuk kanë siguri për negligjencë. Për shembull, nëse lobi vjentar toni, edhe në kam bënë një negligjencë lanë toni, të nuk i kur farë mbrojtje, të mosh më që mund gjëgjë dhe më amërë punën tem personale, por nuk kam sigurim për ty. Apo kupton? Kjo është një koncept që më duke shumë rrezik në Kosovë dhe nuk muj edhe besa të shpeshe dhe vetë, gjua shqipe jemja e shkrimit edhe me që fulli nuk është nivel akademik për unë me qenë avokat në Kosovë. Por kam bashkëpunim me shumë firmat në Kosovë. Ki bashkëpunim? Po kam bashkëpunim shumë të ngrohtë edhe kam pas shumë avokat që janë shumë të mirë, shumë professionals. I lidhur me Prishtinën, me dashurinë për Prishtinën, çdo vjet, jo çdo vjet, po në vit 2-3 herë, 3-4 herë vjen drejt Prishtinës. Yes. Prishtina është dashuria jeme e parë, më thonë. Më duket shumë jeta që është relaksuese këtu, është një qytet ku ka argëtim non-stop. Sidomos me pikapet e vogla, më taku me shoqëri, me shku në Soma, Zone Club, këto që janë nota mramjes, edhe më duket që është një farë ngjashmëri shumë me Londër dhe New York. Kur i tham Londrës që në Prishtinë është jeta notës shumë e mirë, aty duket interesant, nuk besojnë.
faktikisht Prishtina është një qytet I cili të ofron dashuri dhe të jep argëtim. Ka njerëz pikpyetje se si mundën këta shqiptar me shpenzu kaq shumë dhe me pas argëtim kaq shumë. Kur rruga është kaq e vogël. Por është një qytet I cili ka çet efekt që faktikisht kush vjen këtu bën dashuri me Prishtinën, edhe shumë shokët mi që janë ndërkombëtar në Prishtinë e kanë dinën e njëjtë. Ti shumë I dashur nga Prishtina. Faleminderit. Jo, është shumë interesant se na kena kohë. Në punë, në emision jena qëtu me bëmë më tirë dikush apo vjerë me pini kape unë e dalë. E lo emisionin edhe dalë me pini kape. Se jena, për me dalë me pi kafe s'prej toj heq. Që dalin prej punës edhe... Po, ndoshta është që edhe kur vina në Prishtinë ndjemi të relaksuar jena për shemë edhe kena ku me pi kafe. Po, në fakt jeni të relaksum, po unë prapë e thëmë që falë jush, dhe me thonë Prishtina, diasporës Prishtina edhe Kosova përgjithësi e ka atë gjallënin e vetë. Por në anën tjetër, unë e thëmë edhe një san tjetër që është shumë interesant për shkak që ju kur vini për atjet, vini për një periull caktume. Edhe në faktikisht I keni marrë rogën e ati mujit edhe a I shpenzut kret, a jo, nuk I keni gajlen, për shkak se jeni arë në Prishtinë, po shumica e thuni që o zot nuk ka me Prishtinën, nuk ka me Kosovën, qëfar jetë është, mundesh me dalë, nuk janë sendet shtrejt. Me arë me jetu komplet këto, me bugjet Kosovës, me rogët Kosovës, e shet dhe me thonë se sa mundesh me shpenzu, sa mundesh me dalë, e sa mundesh mu knaq. Po, është vërtet. Kur vini qështu për pak shkurt, e keni mush gjepit, është normal që do këtë vendi maj mirë në botë, se I ki paret I ki gjitha këto. Është interesant. Shpresojmë që ta kemi një ekonomi shumë atë mirë. Ajo është edhe shpresa jonë. Ndryshimi është kështu, kur unë shkoj në Lundër, shpesh ndjena shumë rahat. Dina që kam shku në strufullin tim, apo kupton. Edhe në Kosovë pse është jeta natës e mirë dhe jeta e ditës edhe ka argëtim shumë, janë të limituar me një aspekt, sepse përveç me shumë me pikape edhe me ballë të tjera, nuk ish ka bën shumë. Po. Shumë në Lundër është një vend multikulturor, ku I kin ndoshta mbi 200 restorante të botës të ndryshme, ke aktivitetet të ndryshme që nuk mundesh me ushtru të gjitha qatë që ka shumë. Kurse në Prishtinë është ma limituar se çka mundesh me bë ti. Është pak a shumë uniformë që njëjtë se çka bën ti. Çka bën ti është e përditshme pak a shumë. Po është e vogël, Prishtina tash ti Londër nuk mundesh brenda javës ndoshta me vizitu komplet Prishtinën, veç I hipe taksit rreth rrotull, brenda orës, ani mos me pas komunikacion. 30 minuta ti krejt Prishtinën e si dhe rreth rrotull. Po e dish. Por Prishtina është vendim normal që mu vjen mirë që ju e doni vendin e juj, shpesh herë e thon shqyr prej Zotit që ju duhet mos meni veten mos atëherë në shtëpinë e juj, sepse ky është vendi juj, I çdo shqiptari ku është. Po besoj dhe uroj që puna e juj atje të rritet, ekonomia janë këtu sa ma shumë zhvillohet, edhe ta kemi një tardhme ma të mirë, po asnjëherë, vetëm gjithmonë pa diasporë nuk ka Kosovë. Po. Definitivisht pa Kosovë s'ka diasporë. Dhe është zoti se një tardhme që mundem na si shtet si Kosovë për me ju kthy një farë mënyre edhe juve atje të kontributin edhe gjithçka që keni japë. Shoqëniki mjaft. Po. Në Kosovë, shoqëniki të ndryshëm. Qoftë edhe persona publik. Po. Yll ka bradën që ki, se e ki mi kesh për zemër. E kam shumë shoqe, edhe besa Yll ka brada ka një rol shumë të rëndësishëm për Kosovën, sepse ajo ka qenë Londër në London Fashion Week ka reprezentuar Kosovën. Kohë besa ka qenë motra jam Arta ka qenë modele për Yllkën, edhe e keni respekt veçantë, të përshëndes në ditëlindjen time. A pëthush, hajde ta festojmë sonte bashkë. Ja, shkushme të restorantin nona, e ka jo. Po, me shku, po, të yllë ka të gjeri, me shku me pika e... Po, është e mërti që kam shoqëri shumë këtu edhe ndjejmë shumë mirë se ardhur në Prishtinë. Mu po m'jen mirë shumë që ti ndjesh në shpitonde që je. Në anën tjetër dhe është zoti që të punoni sa ma shumë me bizneset atona, edhe pse jo
të kontriboni në këtë mënyrë që po kontriboni këto? Faleminderit shumë. Ne do të vazhdojmë të punojmë, të kontribuojmë për Kosovën, dhe dashuria jonë për Kosovën vjen të rritë. Unë sa vi këtu bin dashuria më shumë me Prishtinën. Shpesh herë bëj vetë pyetje me shkon Londra më në Prishtinë, por Londra ka fetuar gjithmonë, por gradualisht do të vendosen në Prishtinë mendoj. Me jetu në Prishtinë? Në shumicën e kohës. Me punu për shtëpies në Londër, po me punu për Prishtinë. Me jetu në Prishtinë edhe me punu për Londër. Po pas pagën e Londrës. Okej, po më vjen mirë, besoj dhe uroj që të realizohet edhe. Faleminderit shumë. Edhe kjo dëshirë. Shumë faleminderit. Respekt shumë të madh. Inshallah veç për të mira shihem, ti i bosh edhe shumë vite tjera dashura të lumtura që shihim ti. Në anën tjetër, një mpuq për krejt Londrën, për krejt shqiptarët në Londrë të cilët jetojnë, edhe në gjitha për shqiptarët ku dhe në përbot, por kryesisht pasi që vje për Londrës, atëre i përshëndes në Londër. Të presim në Londër. Labin po e pritni që zisa vjetë në Londër, por pse po ndodhë, kështu që Labi asë një herë më s'marë në Londër, nuk e di, është e pamundshme. Vish në aeroport Londër. Kështu që 2019 pa tjetër, vitin 2019 pa tjetër. Faleminderit shumë, për ushtet Arta. Faleminderit, përshëndes. Unë pyetëm, qëndrojmë bashkë me një kafe me Labin, është koha edhe njerë për t'i falenderuar gjithë ata cilët janë pjesë e pandashme imja, reklamojnë produktet e tyre, biznesin e tyre tek një kafe me Labin. Marketing, pas marketingut kthehemi tek një kafe me Labin me diçka tjetër. Këtu fillova emisionin një kafe me Labin, këtë të djele, në trapezarinë e një kafe me Labin. Këtu po e përfundoj edhe emisionin një kafe me Labin për këtë të djele. Uroj dhe besoj se diçka të bukur interesant ju kemi sjellë shikues koha vizionit. Por e mira është sepse jeni ju që na shikoni gjatë tërë kohës, jeni bashkë me një kafe me Labin gjatë tërë kohës. Na komentoni, na jepni dashnin edhe ne mundohemi që ta jepim dashnin edhe maksimumin për ju. Por nuk ishë realizuar asgjë, po mos ta kisha ekipin e një kafe me Labin edhe ekipin e koha vizionit. Faleminderit Guxan, faleminderit Adhe, faleminderit Endrit Albi që e kompletoni emisionin një kafe me Labin, por në anën tjetër një falenderim shumë të madh për ekipin e koha vizionit. Kështu që pianisi me rend. Shpëtim, përshëndetje. Faleminderit që ke bashkë këtë të djele bashkë me mu. Shihemi javën tjetër. Alban, faleminderit shumë që je pjesë e kësaj të djele. Gig, hajde ma këton, hajde. Gig, faleminderit shumë. Shkojmë. Besart, faleminderit shumë që je. E kurse, realizim, këtë javë, betim minus, mos hajt dësh me pru vërtetimin. Unë pëturaj që djali jëtë të bët 100 vjeq. Besar, faleminderit shumë që realizove sot emisionin një kafe. Nasar, faleminderit shumë që realizove emisionin një kafe me Labin sot. E di që ko pas kohë je pjesë e imja. Zidi, je i papa, mi mrekullueshëm je. Ka njerë po të një, ka njerë s'po të një. Edhe Nori, faleminderit shumë. Faleminderit shumë që këta janë pjesa e ekipit koha vizionit. Po, unë pa ju shikues nuk isha këtu ku jam. Që jam falenderues gjatë gjithë kohës. Faleminderit që shkruani në Instagram, në Facebook, në YouTube, tek një kafe me Labin. Takohemi të djelen tjetër me gjana të bukura, gjana interesante. Edhe njëra për fund, faleminderit Binit, Eurokohës, Golden Eagle, Bavaria me ngjyrat alpina, Pika Group, Hotel City në Prizren, Alba Ceramika, Autoshëreti, ANM Megastor, faleminderit shumë, apë Swiss Kafe, që jam bashkë me mu, por duke më saruar aromën që me jep Lurishtja Labin në studion e emisionit një kafe me Labin, edhe Pika Group që pastron për mrekulli. Tapeta Home, faleminderit që ka zbukuru studion e emisionit një kafe me Labin. Deri të djelen tjetër, ju du pa fund. Tung tung.